Lumturi Bloshmi është artistja e parë femër që përfaqëson Shqipërinë me një prezantim personal në edicionin e 59 të Bienales Ndërkombëtare të Artit në Venecia, në pavionin kushtuar Shqipërisë, kuruar nga Adela Demetja. E veçanta e veprave të saj janë thjeshtësia simbolike dhe optimizmi i përdorur në trajtimin e realitetit të ashpër. Megjithatë, krijimtaria e saj ende nuk është humbur plotësisht dhe mbetet e panjohur për skenën e artit kombëtar dhe ndërkombëtar. Lumja përfaqëson shumë vërtet nga pjesa e artit ton, një rrugtim sado edhe i vështirë, edhe i dhimbshëm dhe mbi të gjitha ende i veshur me mister, siç është pak në përgjithësi edhe vetë arti bashkëkohor shqiptar në të gjithë të arenën ndërkombëtare të sotshme. Sot edhe në vijim edhe gjatë Bienales, ne do të njohim edhe më nga afër një person i cili është e vërtet, lumja vazhdon edhe është rrethuar me një hije misteri. Duke ripërshtatur një qasje që shkon përtej feminizmit, artistja u ka rezistuar regjimeve dhe zhvillimeve të ndryshme, duke ndërtuar veprën e saj bazuar në përjetimet personale. Patjetër që është edhe një tribut, mendoj edhe ndaj figurës së gruas dhe të gruas në lidhje me skenën e artit. Lumja vete ka treguar që ka qenë një rrugtim i vështirë ai gruas për të arritur në mirë përfaqësim ose në mirë njohje në këtë skenë të vështirë të artit, të artistëve të kulturës. Prezantimi me titull Lumturi Bloshmi nga e para është konceptuar si një ekspozitë që synon të hulumtoj, prezantoj dhe ripozicionoj veprën dhe veprën e Bloshmit në historinë e artit.